më shumë për qytetarët, dhe gjithçka që bëhet, ky debat është pikrisht për qytetarët. Ndërruar qytetarë, nëse i shifni çdo amendament ka lidhje. Në më kërkohet prej nevoja më elementare, ujë, rrugë, kanalizim, trotuare, kështu me radhë. Po e shohim se asë që ka ndërmend të pranohet ndonjë. Po ne gjithë këtë debat që e bëjmë është edhe njëherë edhe pse e di se për dëshmëria juaj e shihni për çdo ditë, po bashkë ta ndajmë këtë gjendje dhe ta konstatojmë së bashku se ne këtu, ne shqiptarët këtu në Maqedoni, falë BDI-s, na vidhet për ditë pasuria jonë, na kanë sjellë në bus greminës, varfërisë ekstreme, mbushin buxhetin shumë me paratë shumëta, një pjesë shumë të madhe, dhe pastaj nga ky buxhet, kur pritet që të kthehet në investime, në ndërtime, në projekte, kështu me radhë, për shqiptarët nuk ka asgjë. Amandamenti në fjalë ka të bëjë me komunën e Sudeniçanit. Është një fatmirësi komunës së Sudeniçanit që udhëheqet nga një kryetar që për dallim nga të tjerët, me ato pak mundësi të vogla sa ka komunës së buxheti komunës së Sudeniçanit, e te kalon shumë fish duke bë projekte të rëndësishme për të madhe për ato banore qytetarë. Mirë po, duke pas parasysh se vendbanimet shqiptare 50 vite janë diskriminuar në ish sistem, edhe tani në kohën më të re prej vitit 2002 më keq se sa në ish sistem po diskriminohen vendbanimet shqiptare prej kur BDI është në qeveri, sa do që tjetë i zoti kryetari komunës, prapë se prapë nuk mund të ndërton gjitha projektet cilat kanë nevoj qytetarë. A flasin gjithmonë për projektet të nevojeve elementare, jo diçka më tepër. Dhe prandaj u detyruam që të propozojmë amandamente edhe për komunën e Sudeniçanit. Nëse kishin funksionuar gjërat në rregull këtu në Maqedoni, më shumë që do të duhet të ndihmoj në një komune dhe të ishë pikrisht Sudeniçan. Para u dheqet nga opozita, e dyta, është kryetari më i suksesshëm për gjithë tjerë. Dhe ai që është i suksesshëm, ja vlen edhe të ndihmohet, sepse puna shihet. Shihet. Deri tani e ka dëshmuar veten duke realizuar rrugën në Batinc, trotuare në Batinc, rrugën deri te shkolla në Sudeniçan, kanalizimi, ujësjellëse, rrugët në përvendbanimet malore të kësaj komune, fillimin tani të rrugës prej Sudeniçanit deri në Moranë e kështu me radhë, dhe ja vlen që të ndihmohet sepse duket në projekt. Për dallim nga komunat tjera që me pushtetin lokal, me pushtetin qendror, asnjë send hajrit nuk po shohin benefici qytetarët. Çdo gjë që tentohet përkrahet edhe ndonjë projekt nga pushteti qendror, ato para përfundojnë në fund në xhepat e kriminalëve dhe hajnave që e sillen përreth kryetarëve komunave bashkë me ata të strukturave të BDI-s. Duke filluar çdo komunë që ata udhëheq. Arsye tjetër është se po shohim se investohet edhe në këtë drejtim prej buxhetit qendror. Ja këtu nga Ministria e Transportit dhe Lidhjeve kemi ndërtimin e trotuareve, rrugëve përkëmësor, për komunat Dojran, Veles, Mavrov, Rostush, Krushev dhe Berov. Dhe në dhënë është disa vite me ratë që ndahen këto mjete, për 2015 20 milion denar, janë para pa edhe për 2016 26 milion edhe për 2017 27 milion. Dhe këtu thot për pse ndahen këto mjete, në arsyetim është se për zhvillim të turizmit dhe kështu me radhë. Dakord, mirë është ndërtohet, askush se më hanë këto, edhe për zhvillim të turizmit. Po,
ne kërkojmë mjete që ndërtohen trotuarët në komunën e Sallonicianit pikë së pari për fëmijët që shkojnë nëpër shkollë. Që mos të rrezikohen nga komunikacionit, të ndërtohen trotuarët që deri te shkolla kur shkon ai të jetë sado pak i sigurt. Pastaj, pse jo, edhe këtë gjë, edhe turizmin mund ta. Mund ndërtojmë edhe për turizëm. Dhe në i ngatrojmë prioritetet. Qeveri që është shëndruar nga trestare prioritetesh, me qëllim. Në dalimi, shifni, njëra anë shetë turizëm, rekreim, më dhënë ka mundësi të bëjë një gjëtë tilë, tjetra për mbijetes, rrugë, kanalizim, trotartë që të qënë fëmijë të shkollë. Dhe për këto qëllime në përmendonimin shqiptare nuk parashihen mjetë. E thash, unë jam i bindur se komuna e Sallonicianit do ta bëjë edhe këtë projekt. Po, ai shkreti kryetar komunën, kur e mor komunën, i zhitur me borxhe nga paraardhësi i tij, Kuadër i Bodis, i cili pllakat e Begatonit për ndërtimin e trotuarëve nuk i ka vendosur që ndërtoj trotuare, po atë gjysmën e rrugës e ka bërë me asfalt, gjysmën me Begatona, dhe e ka shkatru edhe atë rrugë që ka qenë. Kjo është fatkeqësia që përjetojmë ne shqiptarët. Për shkak se BDI nuk ka asnjë lloj strategjie, asnjë lloj projekt, asnjë lloj programi për zhvillim ekonomik të shqiptarëve. Vetëmin projekt dhe program është që me çdo mjet, edhe nëse ka nevojë, edhe nëpërmes gjakut, të rinë pushtet dhe pushtetin ta shfrytëzojnë për interesat vetë personale dhe jo për qytetarët.